Pasojat e protestës së dhunshme të 6 janarit në Kapitol po ndihen këtë javë, ndërsa i bën nderimet e fundit oficerit të vrarë të policisë së Kapitolit dhe Senati përgatitet për gjyqjen e javës së ardhshme ndaj ish-Presidentit Donald Trump për nxitje rebelimi pas pretendimeve të tij të pabazuara për manipulim të zgjedhjeve. You'll never take back our country with weakness. Por ekstremizmi buron nga më shumë se sa zemrimi për zgjedhjet presidenciale të vitit 2020, pra lajmëruan Ligjvënësit të Enden. Fakti i pakundërshtueshëm është se kërcënimi i terrorizmit të krahut të djathtë dhe më konkretisht i nacionalistëve të bardhë është rritur prej vitesh. Administrata e mëparshme nuk arriti të trajtonte këtë kërcënim në mënyrë të duhur. Ndaj më shumë se 160 njerëzve në të gjithë vendin janë ngritur akuza për rolin e tyre në protestën e dhunshme dhe pritet të bëhen qindra arrestime të tjera. Departamenti i Sigurisë Kombëtare ka lëshuar një paralajmërim të pazakontë mbi kërcënimin nga ekstremizmi i brendshëm, rritjen e nacionalizmit të bardhë dhe besimin e teoritë e konspiracionit që analistët paralajmërojnë se mund të manipulohen nga kundërshtarët e huaj. Russia in particular are employing decades. Rusia në veçanti po përdor mjete disa dekada të vjetra të veprimit të fshehtë për të ndezur flakët e konfliktit kulturor këtu në Shtetet e Bashkuara. Armiqtë tanë të huaj e bëjnë këtë duke krijuar ose përforcuar rrëfime të rreme që godasin vetë zemrën e demokracisë, se zgjedhjet tona janë manipuluar, se sistemi ynë është i korruptuar dhe duhet të përmbyset dhe se zërat radikal që bëjnë thirrje për dhunë ose kryengritje kanë pikë mi legjitime. Sulmi ndaj Kapitolit i planifikuar pjesërisht në platforma si Facebook dhe Parler, gjithashtu ka rikthyer debatin mbi nevojën për të vendosur standarde më të ashpra për mediat sociale. Extremist ideas have been mainstreamed and normalized through. Idet ekstremiste janë integruar dhe normalizuar përmes shprehjes së lirë të pikpamjeve politike, teorive të konspiracionit dhe komunikimeve që përdorin humor për të maskuar rrezikun e pranisë së këtyre ideve. Si pasojë ka gjasa të mëdha për dhunë në muajt e ardhshëm ndaj një numri objektivash më të buta. Unë besoj se në 10 deri 20 vitet e ardhshme ne do të luftojmë terrorizmin e brendshëm që i ka rrënjët dhe frymëzimin tek veprimet e 6 janarit. January 6th for the next 10 to 20 years. Por ekstremistët e së majtës ekstreme duhet të konsiderohen gjithashtu pjesë e kërcënimit të brendshëm, thonë disa republikanë të dhomës së përfaqësuesve. Whether it's left-wing extremism, qoftë ekstremizmi i krahut të majtë si ai që pam në Portland, Seattle, Kenosha, madje edhe këtu në Washington, apo ekstremizmi i krahut të djathtë si ai në Kapitol më 6 janar, janë çështje serioze dhe duhet të trajtohen. Trupat e gardës kombëtare pritet të qëndrojnë në kryeqytetin amerikan deri pas gjyqit ndaj ish-Presidentit Trump dhe më tej për të mbrojtur institucionet nga kërcënimet e vazhdueshme të brendshme.